Janë 5 drejtues të pushtetit vendor dhe prefekt të cilët duhet të dorishen nga postet për shkak të kandidimit për deputet në zgjedhjet e 23 qershorit. 3 i përkasin partisë në pushtet Partisë Demokratike dhe 2 Partisë Socialiste. Në 63, kodi zgjedhor saktëson se nuk mund të kandidojnë për mandatin e deputetit. Pa hequr më parë dorë nga detyra, krerët e bashkive dhe të komunave, prefektës si dhe kryetarët e antarët e komisioneve të zgjedhjeve. Për shkak të presidentit të krijuar në vitin 2009 me Gerd Bogdani dhe Lefter Maliqin, si dhe disa drejtues të tjerë të pushtetit vendor, të cilës sipas Partisë Socialiste mbajtën postet e tyre edhe pas kandidimit, koalicioni i vëzhguesve vendor thekson se zbatimi i ligjit është i rëndësishëm për mbarvajtjen e procesit. Është një moment shumë i mirë për të rikujtuar që të parët që duhet të respektojnë ligjin apo të zbatojnë ligjin apo të mos krijojnë keq kuptime të natyrave të mos përputhjes së mandateve nesër, janë në kohën e durë të gjitha kandidat tashmë të shpallur nga partitë e tyre dhe të zyrtarizuar më vonë në javën procedurale që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë vendimin e durë për të shpallur si lista zyrtare të kandidatëve në zgjedhjen 23 qershorit, duhet me patjetër të jenë të parët që të respektojnë ligjin dhe të japin dorëheqjen e tyre në momentin më të parë. Të kontaktuar nga Vision Plus, prefektët Keltis Kruja, Voltana Ademi si dhe kryebashkiaku i Bulqizës konfirmojnë se kanë dhënë dorëheqjen, e cila është depozituar tashmë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dorëheqjen e ka dhënë edhe socialistja Lindita Nikolla, e cila drejtonte deri dje mini bashkinë numër 1 në Tiranë. Në fakt duhet specifikuar se ata zgjedhur vendor që nuk e kanë respektuar ligjin, kodin zgjedhor, janë pikërisht zgjedhurit që vinë nga majoranca, që është mësuar të mos i respektojë ligjet dhe duke u kthyer në një model të shëmtuar të mos respektimit të ligjeve. Jo, unë posaçërisht dhe çdo i zgjedhur vendor i Partisë Socialiste në respekt të ligjit kemi ndjekur të gjitha hapat e dhura që do të thotë kemi bërë deklaratën e dorëheqjes pranë Këshillit të Njësisë Bashkiake numër 1 për bërë më pas gjithë procedurat e plotësimit deklaratës si kandidate. Ndërkaq në listat e kandidatëve për deputet Partisë Demokratike ka shumë emra që janë në krye të institucioneve të rëndësishme të shtetit, të cilët nuk e kanë dhënë dorëheqjen pasi ligji nuk i detyron. Por ka një precedent moral i cili nuk është ndjekur më, i vendosur në zgjedhjet e 2005-s me Andis Harasani dhe Shpëtim Idrizin, të cilët dhanë dorëheqjen nga postet që mbanin, duke u futur në fushat si të barabartë me kandidatët e tjerë.